Lumi drini i bartë të ura fshajt ka dal nga shtrati dhe ka vërshuar të gjitha lokalet që janë në brigjet e lumit. Reshet e shiut pothuaj kanë përfshirë të gjithë zonën e komunës së Gjakovës, ndërsa më të dëmtuarat është pjesa tek ura fshajt ose të drini i bartë. Si qijet në pamje, uji ka përfshirë të gjitha lokalet që janë pranë shtratit të lumit drin. E për disa orë ngujuar në lokalin e ti, ka mbetur pronari të cilit në ndim po i shkojnë miqt e ti me gomone. Pas disa orëve, vllaznim Msheu ka arritur të dalë nga lokali. Prej djeshmet, vetëm ka fillu gradualisht uji me urrit. Momentalisht uji është fut pak në mërënda, do me nuk kem përveç jashtë ambientit. Që kemë me pëmë, me qëto koska që kemë erdhë këtë shoku murë me barkë. Jemi ljarë shtatit edhe jemi manjarë që lokalet tjera këtu, po të shkacet në terore. Prurjet e ujit në lumin drini i bartë e kanjoni, por dhe gjatë gjithë shtratit janë të mëdha, nërsa gjendja në lumin erenik është me qetë në krasi me drinin. Të urat erzive ku kalon ereniku ka sasi të shtuar të ujit, por nuk janë shkaktuar dëmet e mëdha. Reshjet e shiut në vendin ton do të ketë edhe në ditët në vijim.